këtu për shembull, as tek fotoja këtu. Kur ka 10 vjeç, ka suportu gjithmonë Chelsea-n. Edhe mane dëshira ti ka kanë gjithmonë që me lut për Chelsea-n. Edhe i urrelezu dëshira mas 2 viteve që ishte te Tottenham-i. Bukur. Keni shoqëruar Këtu janë atletet e parat. Keni shoqëruar djalin në çdo moment. Të kujtohet një ditë e cila ishte një e zakonshme juaja, kur çonit djalin në akademi, pastaj e çonit në stërvitje, sa kohë rinit dhe prisnit, çfarë ndodhte me ju, sa rrugë bënit për të shkuar deri aty? Për ne, kur ka fillu dhe me thonë futboli, si për mu, si për çdo prind, kur ka fillu futboli, ka duhet komit për kushtim. Edhe në stërvitje normal që do, plus distanca që banë për shumë një orë gjysë, dy orë, vësh me shku me qu, ma ne du të menaj me shoqnu, edhe si prind, ka prind që preferojnë mos menaj me pa në stërvitje, ka prind që preferojnë menaj me pa stërvitje. Ne kena kënë nga të prind, kena pas qef me pa djalin, se si stërvitje, po ishte në shin, borë, erë, s'ka rëndësi se ku, ne kena përjetu të njëta gjana me djalin tonë.